Mirëmbrëma për gjithë rishikuesit që na ndjekin në këto çaste. Si çdo të hënë, jemi sërish së bashku në minutat e këtij emisioni sportiv këtu në televizionin Adrianet. Java e 23 e Superligës do të jetë në qendër të këtij emisioni. Dhe argumentet rreth kësaj jave i ndaj sot në studio me dy kolegët e mi gazetar, Leonida Musaj dhe Drilon Xhepollari. Mirëmbrëma Leonida, mirëmbrëma Drilon. Mirëmbrëma Monat, faleminderit për ftesën. Fillimisht ju njoh me rezultatet e kësaj jave. Luftëtari Ilaçi 1-1, Teuta Korabi 1-0, Vllaznia Skënderbeu 0-1, pra janë Korçarët që fitojnë në Lorë Boriçi dhe dy takimet e një ditë më pas pikërisht të dielën, Tirana Flamurtari 0-0 dhe Kuksi Partizani 0-0. Renditjen e kryesojnë dy skuadra tashmë, Kuksi dhe Skënderbeu me 47 pikë ndjekur nga Partizani 43, skuadra e luftëtarit 29, Tirana 28, Vllaznia 27, është ngjitur Teuta 26 pikë duke forcuar pozitat dhe duke ju larguar gjithnjë më shumë zonën së ftohtë renditjes me 26 pikë. Pastaj vjen skuadra e Laçit 22, Flamurtari 21 dhe mbyll tabelën e klasifikimit Korabi i Peshkopis me 11 pikë. Leonida, ka qenë një javë mjaft e varfër në gola, 4 gola të shënuar në këtë javë, ashtu si kurse ndodhte edhe në javën e parë të Superligës të këtij sezoni. Por njëkohësisht ishte një javë që rikonfirmoi edhe njëherë Skënderbeun si skuadrën më të mirë të fazës së dytë. Kampionati shqiptar është gjithmonë i vakët për sa i përket shënimit të golave dhe ka rezultate të cilat mbërthejnë shifra të barta 0-0, pothuajse shumica e këtij kampionati ka përfunduar në rezultate të tilla, pra në 0-0. Unë shikoj skuadrat të cilat luajnë me shumë frikë, sepse edhe kampionati është i tillë, është shumë i vështirë i këtij sezoni, janë 10 skuadrat të cilat janë pak a shumë në të njëjtin nivel pavarësisht disa skuadrave pretendente si që është Skënderbeu, Kuksi, Partizani, që ose do tjetë edhe ky mes tre më të mirave, dërsa pjesa tjetër e skuadrave unë ka përshtypje se janë në kuota të barabarta përsa i përket në të gjitha aspektet. Prandaj dhe kjo ndodh ky fenomen, pra që nuk arrin skuadrat të dalin në lojën e tyre. Po i drejtohemi javës së 24 të kampionatit të kombëtar të futbollit dhe shikojmë që skuadrat ende nuk janë shliruar për të dhënë atë performancën e tyre më të mirë që mund të japin një skuadër, edhe pse jemi në mes të një sezoni futbollistik kur skuadrat tashmë janë të shliruara nga jo vetëm nga emocionet, por edhe nga ana fizike, sepse nuk e kanë atë ngarkesën e fazës përgatitore. Është i çuditshëm ky lloj fenomeni dhe nuk i bën as pak mirë futbollit. Jo vetëm futbollit, por edhe sportdashëve, sepse unë mbaj mend pak vite më parë, kampionati italian ishte kampionati i cili nuk arrinte të gjente, skuadrat nuk arrinin të gjenin shpesh rrugën e rjetës dhe doli dhe një shprehje shumë e bukur në ato vite që tifozët nuk shkonin në stadion, nuk vinin më në stadium sepse e braktisin stadiumin, dhe pse nuk shkonin në stadium sepse nuk duam të shikojmë se si rritet bari. Pra kishin fjalën që ne duam gola, duam spektakël, por kjo nuk po ndodhte. Ajo që ka ndodhur para disa vitesh në Itali po ndodh tashmë këtu në kampionatin ton kombëtar. Dhe e konfirmoi, ju e thatë edhe vetë pak më parë, që java 23 e kampionatit janë shënuar vetëm 4 gola në 5 ndeshje. Shumica e ndeshjeve kanë përfunduar me rezultat minimal apo edhe me rezultat të bardhë 0-0. Janë 6 skuadra që nuk kanë shënuar këtë javë. Janë 6 skuadra që nuk kanë shënuar dhe skuadrat e tjera të cilat kanë shënuar vetëm në një gol. Është një mesatare vërtet për të ardhur keq, sepse kur shikon skuadra pretendente si Kuksi, si Partizani apo Skënderbeu që të treja bashkë kanë shënuar vetëm një gol. Kanë shënuar vetëm një gol. Ai për Skënderbeut. A mund të quhen këto skuadra pretendente, le të themi? Megjithatë do ndalem tek takimi Kuksi dhe Partizani, një ndeshje shumë e rëndësishme, vërtet munguan golat, por ishte një ndeshje që dhuroi spektakël, emocion. Gjatë gjithë kohës ekipet kanë munduar për ta fituar ndeshjen. Në fillim Partizani ka qenë ekipi që ka qenë më afër golit disa herë me Kuban në disa tentativa, por Koliçi, portieri i Kuksit, ishte në ditën e tij më të mirë, vazhdon performancën e shkëlqyer dhe ka bërë disa pritje të jashtëzakonshme. Më pas në pjesën e dytë Kuksi rrit nivelin e lojës dhe është porta e Partizanit, ajo që pret sulmet e vendasve. Një ndeshje mjaft e mirë me Kuksin që kërkoi shumë golin, pati edhe një shtyllë, një gol të anuluar. Pra që ishte një ndeshje me nivel, pavarësisht se nuk pati gola, kjo ishte vërtet një ndeshje kartolin, një ndeshje e shkëlqyer
Vlen të përmendet fakti që edhe gjykimi me kryesor Andi Koçin zhvilloi një performancë të jashtëzakonshme, pasi në çdo javë ne shikojmë që arbitrat bëhen protagonist negativ. Në këtë ndeshje arbitri gjykoi drejt, siç e meriton të gjykohet të gjitha ndeshjet, jo vetëm kjo ndeshje që është një ndeshje që mund të vendosë shumë sa i përket titullit kampion. Ishte një ndeshje me vërtet me një nivel të lartë që ke qef ta shikosh. Pra thjesht munguan golat. Unë nuk jam me të njëjtin mendim me Drilonin. Është e vërtetë atë janë të gjitha që ndrojnë ato që tha Driloni pak më parë që ishte një ndeshje e bukur le të themi nga në aspektin fiziko-taktik. Po ajo që është më e rëndësishme pra janë golat. Nëse një skuadër pavarësisht kundërshtarit që ajo ka përballë, nëse nuk arrin të gjejë rrugën e rjetës, për mendimin tim këtu nuk ka një organizim të mirë fillt ose kjo skuadër nuk është për pretendente për titull kampion. Kjo është ideja, pra që një skuadër që pretendon kampionatin dhe shkon del 0-0 në transfert apo qoftë edhe në deshë brenda, atëherë kur do ta bësh kputjen? Pra kemi një kampionat që ne po na mbyllet me shumicën e ndeshjeve në barazim. Dhe kjo s'ka logjik sepse futbolli nuk është futbolli barazime, futbolli është që një skuadër që ka pretendime është duhet të shikojë shumë përpara, jo të ruaj kemi dalë një mentalitet të trajnerëve shqiptarë, unë do të prek edhe pak më pas sepse nuk më pëlqen fare ky lloj moduli të cilin ata ndjekin trajnerët e Superligës. Janë trajnerë të cilët shikojnë më tepër për të mbrojtur dhe më pas për të arritur për të shënuar gol në portë kundërshtare. Atëherë nëse e shikojmë kampionatin në këtë këndvështrim, pra që nuk arrim të prodhojmë gola, atëherë ne kemi të fiksuar ndeshjen që në gjenesë të saj, që minutat e para, pra në mbyllim barazim 0-0, të gjithë janë të kënaqur, marrin një pikë dhe të gjithë shkojnë në shtëpitë tyre. E para do thoja për të vazhduar tezën e Leonidës që si fillim trajnerët kanë frikë ta humbin ndeshjen. Po shikojmë sidomos ky është një problem serioz. Garantojnë një pikë, pastaj duke parë ky është një problem. Edhe në këtë moment ne kërkojmë bëjmë fushata ndryshme që të kemi sa më shumë tifoz në stadium. Ndërkohë që mungon spektakli, mungojnë golat, se këto japin emocion. Por ne shohim që të gjithë trajnerët fillimisht mendojnë që mos e humbasin një ndeshje. Dhe kjo është problemi kryesor. Nuk ka përshtypje se taktika po e vret futbollin. Po e vret. Kjo është taktika dhe jo vetëm këtu, po edhe në shtetet me futboll më zhvilluar se ne. Më të zhvilluar se ne. Ne shikojmë Anglinë, shikojmë Spanjën, shikojmë Gjermaninë. Skuadrat fokusohen shumë te taktika dhe mungon spektakli, sepse nëse jetë taktikisht perfekt, atëherë një lojtar nuk merr përsipër që të shmangë apo të driblojë një lojtar tjetër atje ku dhe tifozi fillon duart trokitet e veta. Aty është i bukur futbolli. Prandaj është i bukur futbolli latin, sepse nuk është taktikisht aq strikt. Pa luajë të lartë luaj futboll, se nuk është tani thonë që rezultati pa le të dalë si dalin ndeshja, nuk ka problem. Le të kemi nivelin e lojës, mund të jemi me një nivel nën mesatar dhe arrin të marrin pikën dhe jemi në rregull. Po kjo është presioni që ushtrojnë presidentët, sepse është edhe kjo duhet ta prekë këtë, sepse presioni edhe kjo, po nuk i kërkohet shumë rezultate. Të gjithë ekipet që janë në Superligë, katër ekipet pretendente kërkojnë të fitojnë titullin me çdo mënyrë. E fitojnë me lojë të bukur, me lojë të shëmtuar, kjo nuk ka rëndësi. Rëndësishme është fitojnë titullin. Ndërkohë janë katër ekipe të tjera që rrezikojnë të bien nga kategoria. Edhe njëjta gjë edhe për këto. Mjafton të marrin pikë, si marrin nuk ka rëndësi, edhe me gol ofsaid. Pra duhet ndryshuar mentaliteti. Po nuk është puna këtu se këtu kthehet biznes pastaj sporti. Pra këtu është e keqja futbollit shqiptar. Jo vetëm futbollit shqiptar, por gjithë futbollit edhe atij evropian, sepse ne nuk kemi ne japim më shumë rëndësi se çfarë do fitojmë titullin, sesa pastaj presim ne që the edhe ti pa para që të presim tifozën në stadium. Si do ti presim tifozën? Normalisht Leonida, po shiko, suksesi matet me rezultate, nuk është çështje ore, futbolli nuk është sukses. Po ta kapësh në strukturë të përgjithshme. Jo sukses të mirë fillta se një skuadër do ta marrë kampionatin. Po nën të tjerat atë çfarë bëjnë nën të tjerat? Edhe nën të tjerat do të shkojnë mbrapa kësaj. Se cila skuadër ka objektivat e veta? Atë nuk ka futboll. A më kupton ku e kam fjalën? Problemi është ne nuk i lejojmë skuadrat që nga presioni që kanë nga presidentët që jo njëri do të shkojnë Kupa e Evropës si të marrin atë 250.000 euro. Po arritëm që të fitojmë lekë me manipulime, që të shkojmë në Europë dhe të marrim ato lekët, sepse vetëm UEFA t'i jep ato lekët kështu cash, siç i kanë qef këta presidentët tanë. Kjo problem. Është problem sepse nuk ka lidhje me futbollin. Ai tifozi që të vi në stadium do të shikojë ndeshjen Kuksi, Partizani,
të mbaroi 3-2, 1-3, 2-2, nuk ka ardhur atje për të parë 0-0 që se si luajnë skuadrat në qendër të mezit të fushës. Gjuaj njëra ka topi këtë, tjetra i bë bllokat atje, 10 mbrojtësa atje, 10 mbrojtësa këtë, luajnë 12 fushor atje me njëri tjetrin, edhe pastaj s'ka futboll. Kjo është ideja. Unë për ne po them që nuk, nëse presidentët i fusin hundët, siç kur i kanë futur deri në sot, atëherë futbolli nuk ka për të bërë përpara. Ne kemi 20 vjet dhe jemi në të njëjtat nivele dhe madje për mendimin tim personal në 3-4 vitet e fundit kur edhe kjo idea e kupave të Europës që merren ato lekët po them të thonë za qyl nga ana e UEFA-s, atëherë ata janë biznesmen. Ata nuk janë sportdashës këta lloj presidentash. Pa e shojë një kundërshtim tjetër, futbolli tashmë është biznes, është një biznes global, nuk është vetëm por duhet ta përshtatësh. Kjo është e rëndësishme, sepse edhe Reali po të shikojmë Realin mbrojnë zhvillojnë ndeshje jashtëzakonshme me përmbysje. Drilon, pa ati gole, Reali Madridit është skuadra mbretërore, është skuadra me 10 apo 11 Champions Liga, nuk e kam 11 Champions Liga. 10 herë kampionat spanjoll. 32 kampionate. Bravo, se ti mbaron statistika tamam. Dhe ka 500 milion euro kredi në bankë. Po sigurisht, po e kam fjalën këtu që futbolli është kryer një biznes, aty ka aksionerë. Dakor, Shqipëri mund të ketë aksionerë. Për shtatë deri diku që mungojnë strukturat pra. Është ky problem. Drilon. Ka një problem shumë të madh ra se këta duan të bëjnë lek. Dhe duan të bëjnë lekët sepse nuk kanë se gjejnë rrugën më të shkurtër të mundshme. Manipulojnë ndeshjet, ato 3-4 skuadra të cilat janë gjithmonë le të themi në pjesë se dëgjohet çik më shumë zeri, vend marrin lekët tek nga UEFA kur kualifikohen UEFA. Sigurisht, po ka edhe nga këto presidentë që edhin lek për shkak. Jo, po rasti Kuksit, rasti Skënderbeut, i Partizanit. Dakor, bëjmë përjashtim me 2-3 skuadra. Atëherë unë mendoj kështu që pse duhet presim ne 200 apo 300 mijë euro që këto skuadra marrin nga UEFA. Unë mendoj kështu që ne të bëjmë një futboll të bukur, një futboll të rreqës për publikun, t'i ulin pak biletat, të bëjë një performancë e mirë që edhe tifozi kur të vinë në stadium të kënaqet me rezultatet apo edhe me lojën që zhvillojnë skuadrat dhe ti marrim lekët nëpërmjet tifozërisë. Kjo është ideja. Po, 300.000 euro në vit nuk janë asgjë. Nëse ti e mbush stadiumin me 12 apo me 13.000 tifoz në çdo ndeshje, bëj një llogari shumë të shkurtër dhe del me fitim. Futbolli bëhet i bukur, lek presidentët marrin, skuadrat pasurohen dhe gjithçka shkon normalisht. Ndoshta Leonida e kuptoi këndvështrimin e Leonidës, por është si nuk është çështje këndvështrimi, është çështje e kuptoi, po funksionimi, sepse kështu nuk na çon gjikundi kjo në pjesën. Supozojmë se sidomos studion e ndërtimi i strukturave të klubeve shumë i papambetur dhe papambetur. Po është vështirë. Skënderbeu 2 vite më parë eci shumë mirë në Kupat e Europës, mbati edhe në Champions League, derisa ja mbriti në Kupat e Europës në Europa League. Në Europë, në Kupat e Europës, në Europa League, në grupet e në grupet e Europa Ligës, dhe mori rreth 13 apo 14 milion euro. Po, ha? Është vërtet. Është vërtet. Ama ishte një skuadër që edhe luante futboll, edhe në kampionatin ton kombëtar. Patjetër. Iku Skënderbeu, morëm Skënderbeun, marrim edhe Partizanin, po ta marr të mirë që janë edhe Kuksin. Supozojmë se shkuan këto të treja. I përfitojnë si përfitojnë ndeshjet, i arritën këto tre vendet e para të tabelës së klasifikimit dhe u kualifikuan për në Europë. I morën ato 5 lekë që kanë për të marrë në 1 milion euro. 250 ka i turnë, po them që po kalojnë 2-3 turnë që këta si kalojnë kur me këtë nivel që kanë. Kuksi ka kaluar disa herë. I ka kaluar disa herë po Kuksi. Edhe Partizani këtë sezon. Po, i herë që shkoi tamam. Tashi Tirana, Vllaznia, Flamurtari, Teuta, Laçi, edhe Luftëtari. Luftëtari duhet ta bëjmë përjashtim, se është ekipi që ka bërë futbollin më të bukur këtë sezon. Edhe Korabi, edhe Korabi janë 7 skuadrat të cilat nuk përfitojnë, më kupton, nuk përfitojnë financiarisht, dakor. Po këtu është problemi se këta për financat po vuajnë në burg. Se këta nuk vuajnë për futbollin, se nuk i ra mendë njeriu se po fiton Partizani, po fiton Kuksi, po fiton Skënderbeu. Ata janë biznesmen, ne e dim shumë mirë. Apo Durrës, apo tjetri. Janë biznesmen. Pa këto skuadra nuk arrin të marrin
nuk arrin të grumbullojnë të ardhura, nëse nuk shkojnë në Europë. Pra janë 3 skuadra të cilat shkojnë në Europë, ndërsa 7 të tjera nuk shkojnë. Dhe ne po penalizojmë të gjithë kampionatin për... Pa është struktura, Leoni, dhe po është struktura gabim në Europë, më tepër skuadra, në që kemi mundësi të qojmë. Po nuk është gara, kështu është gara, Leoni, dhe duhet të ketë një përmirësim. Duhet kërë një projekt afatgjat. Nuk është vetë çështje projekt, janë shumë probleme. Gjithmonë afatgjat. Ne i bëjmë projektet afatshkurtra këtu dhe prandaj të shtojmë gjithmonë, sepse nuk i lëmë mundësinë. Ne po humbi trajner dy ndeshje, ndeshën e tretë hajde shokut do i ikim thotë. Dhe vetëm mos këshia i kemi marrë nga tuaj. Pra problemi qëndron këtu që mos të kërkojmë lekë të marrim vetëm nëpërmjet Europës. Ato lekët qyl që këta janë mësuar të marrin për herë. Pra ne të bëjmë një futboll të bukur, të rregjës, që të jetë edhe fitim prurs. Dakor, dakor, po nëpërmjet nëpërmjet biletave që shesin tifozërit, apo nëpërmjet sepse ne nuk kemi drejta televizive. Kampionati tonë nuk shihet më as i vend, sepse është niveli shumë të dobët. Pavarësisht kësaj, po të drejta televizive pse nuk kemi ne? Po nuk kemi ne. Skuadrat tona marrin, të paktën skuadrat e Superligës marrin financime edhe nga e drejta televizive normal. Kush ku? Gjithë skuadrat. Kush ai? Ku po jo vetëm sporti paguan edhe. Jo, patjetër, patjetër, të gjitha skuadrat e Superligës marrin nga e drejta televizive. Sigurisht që përfitojmë, megjithëse kjo është një temë e gjatë, do sigurisht se nuk është objekt i diskutuar, unë mendoj se dolëm nga rrjedha. Po, morëm shkas nga ajo shtërpsi golash, është e vërtetë, se unë e kuptoj. Leonida, do të thosha edhe diçka tjetër që me ardhin e Dajës në krye të Skënderbeut, duket se ky trajner i ka dhënë një tjetër ritëm dhe impuls skuadrës korçare. Në fazën e tretë, pra me fillimin e gjysmës së dytë të sezonit, skuadra e Skënderbeut i ka fituar të gjitha ndeshjet. Pra 5 javë janë zhvilluar, 5 ndeshje të fituara nga Skënderbeu, 7 gola të shënuar, asnjë i psuar. Shiko, skuadra e Skënderbeut ka petkun e kampionit akoma, është një skuadër vërtet me një organizim të shkëlqyer, do të thotë që na presidenca e deri tek punëtorët e fushës, atje kushtet e Driloni e di shumë mirë sepse ne shkojmë shpesh për të ndjekur stërvitjet e Skënderbeut apo dhe konferencat për shtypje, ndjekim Skënderbeun afër për vetë faktin që Skënderbeu përgatitet të zhvillon në kompleksin tropikal ku ka dhe që qendrën e vet rezidenciale. Qendra rezidenciale e ekipit të Skënderbeut, pa Skënderbeu ka kushte të tjera dhe Skënderbeu unë shikoj si një ekip europian për nana e organizimit. Çfarë ka ndryshuar Daja në krye të Skënderbeut? Pasi ka ndryshuar vërtet ka fituar minimalisht me përjashtim të takimit me Skënderbeun apo jo drejton që atë luftëtarin që fitoi 3-0, ndeshjet e tjera ka fituar minimalisht. Po ama ka marrë 3 pikshin. Ka ardhur në rritje ekipi Skënderbeut. Po çfarë ka ndryshuar Daja në këndvështrimin tuaj? Duke filluar që nga mënyra taktike, mënyra lojtarë si përgatit ndeshjen është një skem ndryshe. Lojtarët janë motivuar. Është më shumë motivues Daja se nga tani kjo ngjelet për tu parë, sepse edhe Agostinelli në 6 ndeshjet e para ka zhvilluar performanca të mira në kuptimin që ka marr pikët maksimale dhe më pas filloi të vuante ekipi, nuk arrinte të merrte pikë. Tashmë Daja ka marr 5 fitore, por deri diku ka qenë ndeshje të paktën të lehta. Ka zhvilluar një ndeshje të shkëlqyer me luftëtarin, një ndeshje mjaft e mirë me gola, spektakël, ndërkohë me Vllaznin, unë kam parë një ndeshje që pavarësisht se dominoi me mbajtjen e topit, vuajti pak gjuajtjen e drejtim të portës, disa jashtë kuadratit. Megjithatë mendoj që Skënderbeu vërtet do shikohet që këtë javë me Teutën, pasi është një ndeshje vërtet e rëndësishme, një ndeshje që do të vendos shumë, luhet në Korçë. Teuta është një ekip që ka bërë mirë, mjaft mirë madje në këtë fazë të tretë me ardhjen e disa frymëve nga mercato në janar. Ultimi ka fituar, ka arritur të grumbullojë 10 pikë. Edhe 3 fitoret e fundit i ka dhënë një moral skuadrës, është një ekip që është arritur shumë dhe kjo është një merit e Maganit. Ndërkohë nga ana tjetër edhe Daja ka bërë të njëjtin gjë me Skënderbeun, e ka arritur, ka dhënë atë, po mundohet të japë ato ide të filozofinë e tij që ka për lojën. Megjithatë kjo do jetë një ndeshje që mendoj që do tregojë shumë Skënderbeun e vërtet, por nga ana tjetër edhe Teutën, ku mund të shkojë kjo Teut? Leonida Kuksi kryesonte në një farë mënyre me një diferencë të konsiderueshme pikësh ndaj Skënderbeut dhe sot pas javës së 23 janë me pikë të barabarta secila nga 47 pikë. Në një kohë që edhe starti i fazës së tretë të kampionatit është shumë i mirë për Skënderbeun. 11 pikë Skënderbeu, Kuksi 15 Skënderbeu. 4 gola të shënuar nga Kuksi, një i psuar, 7 gola të shënuar nga Skënderbeu, asnjë i psuar. Si shikon këtë dualizëm në krye të renditjes? Shiko, janë të dyja skuadrat që për mendimin tim janë një hap më përpara Partizanit, i cili plotson treshen e pretendentëve për titull kampion. Unë shikoj
shumë ekip më të konsoliduar ekipin e Skënderbeut, sepse ka një kontingent vërtet shkëlqyer lojtarësh, ka një stol të mrekullueshëm me lojtarë racet të kampionatit tonë kombëtar, me lojtar potencial që çdo skuadër tjetër, edhe nëse do ishin te Kuksi apo te Partizani, ata do ishin titullar. Pa diskutuar. Pra ka një organik tepër cilësore. Shumë të mirë. Më të mirë se sa Kuksi, më të mirë se sa Partizani. Kuksi ka një problem. Nuk është si Skënderbeu, sepse Skënderbeu e tha dhe pak drejlonin pak më parë që në harkun e 5 ndeshjeve të fundit ka arritur të marrë pikët maksimale. Kjo, për mendimin tim, kjo është një curi pozitive. Për vetë faktin se do dalë prapë të golat që ka shtrepsi gola. Ka pasur një kalendar më të lehtë tha Driloni, nuk ka shkuar me Kuksin, tani duhet ndalim. Edhe realisht është shumë e rëndësishme sepse ndeshjet që vijnë për Skënderbeun vështirësohen, ndeshjet me Partizanin, ndeshjet me Kuksin, me Tiranën. Ndërkohë Kuksi ka hequr dy ndeshje tërë të vështira, ka hequr Tiranën, ka hequr Laçin transfer. Mos harrojmë se ka hequr edhe Teutën. Edhe sigurisht edhe është një nga tre skuadrat më të mira të kampionatit. Ndërkohë edhe me kundërshtarin direkt që është ekipi i Partizanit, u ndeshën mori një barazim, prapë është një rezultat i mirë. Kuksi ka avantazhin në këtë moment që ka kaluar këto ekipe dhe përveç kësaj është ekipi që kishte grumbulluar disa pikë më tepër se kundërshtarët, kishte vërzuar hapat falës së tyre dhe në këtë moment është me pikë të barabarta. Ne duhet të shohim Skënderbeun si do dalin në ndeshje direkte me Kuksin. Kjo do vendosi shumë dhe ndeshje me Partizanin. Këto janë dy ndeshje që do vendosin shumë edhe fatin e këtij kampionati. Kush do i fituar Drilon në sfidën Kuksi Partizani në atë barazim? Kush do i fituar? Skënderbeu do i fituar nga ky barazim, padyshim, sepse ndan kreun. Interesonte Skënderbeu një pikë nga Ishte rezultati më i mirë që edhe me dorë nuk ta vinin, domethënë ishte një ndeshje e luftuar nga dy ekipet. Në fakt në pjesën më të madhe të pjesës së dytë, 30 minutat e fundit po themi, ekipi i Kuksit e kërkoi me insistim fitoren, trajneri Gjoka edhe zvendësimet që i bëri lojtarët ishte me tipare tepër sulmuese, e kërkoi me insistim golin, por nuk doli, nuk e gjeti. Nga ana tjetër Partizani, duke pas parasysh që filloi të mbrojë, mendoi që po mendonte që mos e humbiste ndeshjen. Edhe në këtë aspekt ka marrë një pikë të vlefshme, diferenca mbetet sërish 4 pikë. Dhe Partizani ka avantazh, mund të themi që ndeshjen tjetër e pret në Tiranë. E pret në Tiranë Kuksin dhe aty ndoshta mund të ndajë në llogarit. Por ekipi Partizanit në përballje direkte me ekipin e Kuksit është favorit, statistikat flasin për ta. Në 13 ndeshje 8 fitore, 4 ndeshje bashkë me të, 4 barazime, pra është vërtet. Leonida, ndërsa flisnim për bilancin e tre skuadrave më të mira të fazës së tretë, që ishin Skënderbeu, Kuksi dhe Teuta, kemi edhe dy skuadrat më të dobta të startit të fazës së tretë, që janë pikërisht Korabi me asnjë pikë të marrë në këtë fazë dhe Tirana vetëm me një pikë të grumbulluar. Një Tirana flamurtari e that në, jo vetëm në gola, por e that dhe pa emocione edhe në lojë. Ç'po ndodh me Tirana, Leonida? Shiko, Tirana është ka 3-4 sezone, është në krizë totale. Është në krizë organizimi, është në krizë lojtarësh, nuk ka një stabilitet pra. Tashmë ka hyrë në krizë me Sportdarsit. Tash kjo është një krizë akoma më madhe që ekipi po e vuan më shumë dhe kjo duket në fushë për shkakun se po ndërpres Leonida, po të shikoj edhe ndeshjen Tirana Flamurtari, një ndeshje dy ekipe me histori në futbollin shqiptar, edhe në fund shohësh që nuk ka tifoz. Domthonë luhet futbolli, luhet për tifozë dhe ata të mungojnë, është stimuli kryesor që ekipi, sidomos ekipi i Tiranës ka për tifozët, ato janë larguar në një moment kritik të sezonit, ndoshta në rast se ato vendosin ta bojkotojnë ekipin deri në fund, ndoshta mund të jetë dramatike për skuadrën, për një kapriçë të tyre në një farë mënyrë, sepse tu është edhe problemi i vetë menaxhimit, pra do dalim këtu që ndoshta presidenti ka lëshuar më shumë se ç'duhet kompetencat e tij dhe tifozët kërkuan që mos luaj Partizani në Selman Stemasi, ndërkohë që këto janë çështje që i takojnë presidentit. Tifozi ka për detyrë të mbështesë ekipin, të jetë gjithmonë prezant në ndeshjet kur luan, sigurisht do kërkojë edhe llogari me lojtarët, por çështjet administrative, çështjet administrative i përkasin presidentit, pasi mbi të gjitha është ai që investon, është ai që paguan, e mbi të gjitha ai ka paguar për këta tifoz, ti dërgojnë transferta, gjobat që ka marrë, sepse këto tifoz kanë hedhur mjetet ndesën në takime ndryshme, derbi apo edhe me Skënderbeun, me në gjitha takimet e Superligës. Pra atë ka paguar kosto, në fund to është problemi në këtë mënyrë. Kjo është një nuk arrit të ta kuptoj qëndrimin e tifozërisë së skuadrës së Tiranës, më duket totalisht pa logjik, për vetë faktin sepse ai është një stadium, është një godin, le të themi. Një strukturë që nuk do të thot asnjë gjë për asnjë lloj skuadre.
Se nuk është e Tirana, Tirana, ai stadium aty Tirana ka, ka, ka bërë namin, le të themi, ka marrë kupat e Europës, ka marrë, ka marrë çfarë temë aty ka. Po, ai është një stadium i cili ka luatur Dinamo, ka luatur Tirana, ka luatur Partizani her pas here, nuk, nuk, nuk ka pa. Nuk ka asnjë problem. Tani po pajtojnë gjakët, po i vrasin babën edhe i thot ai mas 4-5 vitesh ta ka fal gjakun edhe pajtojnë. Këta nuk nuk pajtojnë me, me pse Partizani të të, të, të luajë tek. I vjen që duhet të paktën 2 ndeshje në muaj. Normalisht, sigurisht. Ndërkohë që që të ardhurat janë mjaft mira. Sepse Partizani paguan janë disa njerëz. Për ja, për atë ndeshje që luan nëse do të ishte janë disa persona të sëmurë. Pa e thëmë. Nuk është problemi aty, po, jo, dakord, dakord, po ndoshta ai inati historik mes dy tifozërive që nga aq i madh. Ora nuk sa që nuk po, nuk ishte çështë, nuk ishte çështë këtu për çështje inati, sepse këtu nuk po. Për çështje është, nuk ishte po ai po të ishte një skuadër tjetër rrezik, ata nuk do kishin. Jo po të ishte, ishte korabi në fillim, pranuar. Ka problem, po. Kjo ndosë është Partizani. Po çështje ka, po po këtu që do pa problemi. Ata këta nuk arrin të kuptojnë, nuk arrin të kuptojnë kauzën e tyre, çka kauzë po ngrejnë? Po çfarë arsye? Ka arsye kjo për të mbajtur qendrim? Mos luaj Partizani këtu, pse çfarë bëjmë me Partizani? Po ja stadiumin. Po mbi të gjitha Partizani po paguajnë lekë, është ekipi i hotelit. Janë tallur klubin. Janë tallur klubin. Përderisa presidenti ka vendosur, por këto janë janë probleme që ndoshta në një moment tifozët e Tiranës janë shumë përkuaz dhe kanë arritë në një pikë edhe presidenti është ai që ka liruar shumë mall, ka le të them në një farë mënyrë. Megjithatë unë mendoj që kjo është tur pasi pak vite më herët, mos flasim vite 70-80, shikonim që në stadium shkonin gjithë bashkë, nuk kishte as ndarsa asgjë. Por edhe sot tifozët e Partizanit me Tiranës janë shok. Masi përfundoi ndeshje, por shikosh në punë, në ambiente ndryshme, ato komunikojnë, flasin për ndeshjen si doli, bër. Ndërkohë në stadium të kthehen si asë, pa, nuk ne ky është problemi jonë që marrin veprime gjërat më të këqija nga të huaj. Këto janë veprime që janë marrë nga huliganët viteve 90-80, edhe ne i sjellim tani këtu. Edhe këto fillojnë, ato janë shumë të rëndësishëm, janë zemra e ekipit, domethënë japi motivim. Pa diskutim, pa diskutim. Por këto janë veprime që nuk duhet ndodhin, edhe në takimin Kuksi me Partizan. Me Partizanin ndodhen gjë të tilla, dhunë ndërmjet tifozëve, dhunë pasaj që degenerohen edhe me policinë. Pra këto duhet t'i eliminojmë. Ne shoqur kemi ndeshje të bukura, ta shikojmë, është tamam ndeshje reklam, vjen momenti që e prishim vet. Dhe interesant është fakti që në ndeshjet mëdha, në ndeshjet të bukura, protagonist bëhen tifozët për keq dhe në ndeshje të tjera që mungon loja e bukur, mungon spektakli në fush, sërish protagonistë janë tifozët, por këtë herë për mirë me banderolat e tyre, me atmosferën që krijojnë. Pra gjithmonë ata janë mbeten protagonistë, por për keq dhe për mirë, do të thotë duhet gjetur ky binomi që pa diskutim. Leonida, në fund të tabelës normalisht aktualisht që flasim rrezikon shumë Laçi dhe Flamurtari, pa llogaritur këtu Korabin që për mendimin tim e vlerësoj si të rënë një kategori më poshtë. Por Laçi ka marrë një pikë me mjaft vlera në Gjiro 4. Pra ashtu si kundër nuk pritej, Laçi ka marrë jo vetëm që mori pikën, por nga mënyra se si u zhvillua loja rrezikoi të merrte edhe 3 pikë. Si shikoni domethënë këtë pa llogaritur këtu dhe Vllaznin, Tiranën edhe Teutën në këtë luftë për mbijetesë? Shka, unë kam përshtypje se Korabi edhe vetë trajneri ju ishte edhe në konferencë përshtypje dhe pas ndeshjes e ka pranuar fare qartë dhe fare hapur që Korabi e ka prej biletën. Jo e ka shumë të vështirë, po thuaj se ka të pamundur duke marrë parasysh faktin që po bëhet një kampionat çdo javë edhe më i vështirë. Pra këto, unë e kam thonë edhe më përpara monat në bisedat e mëparshme edhe në fillim të kampionatit edhe vjet që kemi diskutuar por në këtë studio sepse kemi gjatë që diskutojmë këtu, unë nuk kam qenë kur Partizan i skuadrave të cilat nuk kanë identitet. Korabi nuk ka identitet, përveç se nuk ka një stadium, nuk ka identitet. Po kështu ka qenë dhe vjet Tërbuni. Po pa Tërbuni shkoi atje ku shkoi pra. Dakor, po atë thash Leonida, tu dua të ndryj pak, sepse edhe Kuksi ekip pa histori, pas një gjë s'ka qenë, por ka pasur investime, është marrë seriozisht projekti. Ktu mungojnë projektet. Duhet jemi dakord. Në rastin konkret Korabi, ne kemi u ngjitën dy ekipe, Luftëtari dhe Korabi. Luftëtari po bën surprizën ekipi që zhvillon futbollin më të bukur, ndeshje mjaft të mira. Luftëtari. Luftëtari po. Po pra, Luftëtari u ngjit, po, edhe pretendon të kapë Europën në 2004. Luftëtari nuk është pa identitet. Jo, ka drejtë. Jo, po një sekond janë histori futbolli sigurisht. Janë dy ekipe, nuk është si nuk është si Korabi. Sigurisht, sigurisht, janë dy ekipe që vinë nga një kategori më poshtë. Sidoqoftë nisin një projekt.
Sigur vinte Partizani nga kategoria. Historinë e Partizani. Historinë ka të madhe, por nëse mungon projekti, nëse mungon financuesi. Tani do traditë. Nuk ka stadium, por nuk është çështje traditë. Nuk është traditë Leonidë. Nuk është vetëm çështje, sigurisht është tradita, por në këtë moment nuk ndikon shumë tradita. Ti nuk ke infrastrukturë, ti nuk ke një financues, nuk ke një president. Nuk e burime të sigurta të ardhura, nuk e stadiumin. Po janë gjithë këto faktorë, këto nuk do ndikojnë. Në fillim ka fut pra një po, skuadër tjetër. Po, çështja e federatës pra, që i takon federatës në fillim të kampionatit. Sigurisht, në fillim të kampionatit, kategoria e parë e shtyr disa herë, 3 herë ose më shumë. Por faktin e thjeshtë sepse nuk ka pasur klube, disa nga klubet, më saktë 7 klubet kategorisë së grupit A, i kanë 5 nga grupet pa licencuara. Nuk arrinin të plotësonin kushtet. Dhe pse duhet shtyhet gara? Ekipet që nuk i plotësojnë, ta ke eliminoj fare, ta ke zbriti nga kategorinë poshtë. Le të vi Apollonia, le të vi Tomas Berati, le të vi në ekipe që e po kanë rezultate më Apollonia, dhe nuk kanë rezultate. Po mos i kenë hiq këtë tjerë, Apollonia, të vi Tomas Berati pa rezultate. Dhe Elbasani ka një ndër dy stadiume më të paktën. Po, ka stadiume kategori e parë. Ore, po ti tani po tash edhe kjo nuk është korabi, po korabi. Ç'a po korabi vetë se po shëmton kampionatin. Urdo. Dakor, po edhe skuadra që 11 pika, 8 gola ka bër. Në 23 javë kampionat. Unë s'arrita kuptoj këtë lloj skuadre. Edhe për çfarë dua këtë skuadër në kampionat? Që kjo skuadra aty? Nuk është rasti i vetëm. Edhe i parë në historinë e kampionatëve shqiptare. Fillim Korabi nisi. Ka ndodhur edhe në skuadrën mirë kampionatin 4-5 ditë të para pavarësisht. Korabi mundi të udhën 3-2 në fazën e parë. Po, unë jam dakord për ajo. Ajo është vjerë ndeshje të mira, pastaj ndryshuan situatat në farë mënyrë u largua trajneri, erdhi Gerdaxhiu, po mundohej të bëjë ato, por kryesorësh që mungojnë financat, ikën disa lojtarë, menaxhimi është shumë i rëndësishëm, duhet të kesh edhe histori, duhet dish ti menaxhosh situata, duhet të kesh njerëz që merren me këtë, në sektor të ndryshëm duhen njerëz që janë profesionistë. Siç tha Adrioni që po do të kuksin. Ai lloj qyteti Peshkopia, unë nuk arrita kuptoj, ai bën 7 apo 8 mijë banor. Po kjo nuk do të thotë gjë Leonida. Ora futbolli luhet për tifozët, kur do ta kuptoni këtë arburrë dhe. Sidoqoftë, ora po ti jemi me këtë jam dakordun, por edhe Kuksi po ta shikojmë Kuksi stërvitet i bën Tiranë. Çdo gjë në Tiranë vetëm një ndeshje ikën e luan në Kukës, edhe një stërvitje. Që është ekipi i Kuksit, edhe kërkon titullin kampion, e kupton? Por vetëm me një lojtar ndalet. Vetëm me një lojtar. Dhe për çfarë nuk ka për ta marrë sepse nuk ka me vetë tifozërinë. Një skuadër si mund dalë skuadër kampion, dhe skuadër kampion fare pa. Cila skuadër nuk ka me vete? Kuksia. Po dje me Partizanin. Po pse një ndeshje me Partizanin që ti ikesh me Kuksin në ndeshje tjetër me Korabin. Po kur themi Kuksi s'ka sportdashës. Po s'ka, po Vajhalli themi për të luajtur me të vogla të tjera që janë qytete të vogla. Sigurisht, po në fakt Kuksi janë qytete të vogla në Tiranë, në Durrës, jetojnë në futbollin. Leonida, jetojnë në futboll. Po si jetojnë me futboll dhe me futboll do ta panojmë. Gjithmonë në Kukës paktën nuk mungojnë rreth 1000 sportdashës. Jo më pak se 1000. Më fal, i ke këtu në Durrës ti 1000 sportdashës? Jo, në Durrës kur ka ndeshje të forta bën. Jo, flas në çdo ndeshje, nuk flas vetëm ndeshje të forta. Po ti shikon ndeshjet që zhvillohen orën 12 drekë, se është njerëzit edhe janë. Tash do të jemi edhe pak realist. Po jemi realist. Ato janë qytete të vogla, sigurisht pa historinë futbolli, nuk e mbështesin shumë. Qytete që e duan shumë futbollin. Kush nuk e do futbollin? Ti më thuaj më që kush nuk e do futbollin? Pa ata sepse ndoshta edhe e kanë të vetmin futbolli është sporti më popullor nga Durrësi, që Durrësi të ofron dhe të tjera gjëra. Kurse Kuksi apo në rrethën Peshkopia është pak më e vështirë të gjesh argëtime të tjera. Edhe mezi presim orën e ndeshjes e të shikojmë Korabin, Kuksin apo sa ka zhvilluar si ndeshje brenda Peshkopit. Mirë, ky është rast tjetër, po do të them siç është rasti i Kuksit për shembull. Rasti i Korabit është pak rast i veçantë që hyri në Superligë pa ju licencuar stadiumin me mendimin, sepse kështu fon fillim, që me kalimin e javëve ata do ta lindërtojnë dhe do të jenë vdeshur për të licencuar në federatë. Stadiumi ishte i dëmtuar për shkak të ngjarjeve që ndodhen para përfundimit të kampionatit kategorisë së parë ndërmjet Kastriotit edhe Korabit. Megjithatë situatat ndryshuan, drejtuesit bën një përpjekje, federata uli dënimin, por punime nuk ka shkuar si duhet në stadium, nuk janë ndjekur rrapat e dur, edhe se ka që ndërpresin garën. Pra federata do ndërhyjë dhe ta përjashtoj Korabin nga aktiviteti. Se kështu i bën apo jo? Po, edhe kjo është e pamundur sepse disa ekipe kanë luajtur, disa tjera s'kan luajtur. Ja, përjashtoj. Edhe gara prishet çu. Po, ata minimizojnë gjitha ndeshjet ose ata japin maksimumin gjithave.
Do të vazhdojmë bisedën, por më parë ju ftoj të ndjekim kronikën e ndeshjes Teuta Korabi, zhvilluar në stadiumin Niko Dovana të Shtunën, mbyllur me fitoren e Dursakëve 1-0. Rikthehemi sërish në studio më njëherë pas kronikës që do të ndjekim. Teuta merr një tjetër tripikësh me mjaft vlera në situatën ku ndodhet në renditje. Pas suksesit një javë më parë në Vlorë ndaj Flamurtarit, ka ardhur dhe një tjetër sukses, të herë ndaj Korabit në Niko Dovana, teksa e ka mundur minimalisht 1-0 me një gol të ribajt në pjesën e dytë me 11 metrësh. Një fitore që rezultoi jo e lehtë për Dursakët, të cilët ndoshta edhe nga terreni i rënduar në fushë nuk arritën të dilnin në lojrat e tyre më të mira, përballë një skuadre që mbrohej mirë. Me gjithë përpjekjet e Teutës, pjesa e parë u mbyll pa gola. Do të kalonin vetëm 10 minuta lojë nga pjesa e dytë që Teuta të gjej golin me anë të ribajt, i cili ktheu në gol një 11 metrësh të marrë nga vet ai. Pas golit Teuta arriti të krijojë edhe 2-3 raste të tjera goli, por pa konkretizim për të ardhur në fund ku gjithçka u mbyll me fitoren minimale të Teutës 1-0 që merr 3 pikë të arta në luftën e saj për mbijetesë. Trajneri Magani pas ndeshjes u shpreh se vlerëson më së shumti 3 pikët, pavarësisht se nuk ishte i kënaqur nga loja e skuadrës së tij. Edhe sot unë e parandjeva, i kam fal skuadrës dhe jam munduar shumë që të arrisë psikologikisht skuadrën, janë 90 minuta, aq më shumë që edhe terreni sot. Mendoj që nuk na la që të shprehëshim shumë mirë, megjithatë ne dolëm para portës, po ajo çka mbetet është finalizimi, sepse patëm dy të raste pastra dhe po të ishim finalizuar më shpejt, mendoj që do ishim pak më të qetë dhe tek pjesa e dytë e ndeshjes. Gjithsesi unë jam i kënaqur me ecurinë e drejtanishme për pikën. Kemi shumë vend për përmirësim. Kampionati ka hyrë në një fazë shumë të rëndësishme. Mendoj që çdo ndeshje është finale për ne. Duhet i konsiderojmë gjithë ndeshjet finale. Ajo që më gëzon sot është 3 pikësh. I pyetur për rezultatet e rivalëve, Magani u shpreh se kjo nuk interesonte as pak. Ku e rëndësishme, shtoi Magani, është që skuadra të vazhdojë në këtë rrugë dhe të marrë ndeshjet një nga një. Nuk më intereson shumë si do dalin skuadrat tjera, ne duhet bëjmë detyrën tonë, dhe po bëjmë detyrën tonë, mendoj që nuk kemi pse të shikojmë të tjerët. Ndërkohë trajneri i Korabit, Gerti Haxhiu, u shpreh. E rëndësishme që ne luajmë mirë, para njëherë që respektojmë garën maksimalisht dhe do ta bëjmë të deri në fund, nuk do të keni për të parë kur skena tolerimesh të kjo skuadër dhe po duhet pranojmë një fakt tjetër që nuk shënojmë edhe kjo për e ka justifikimin e vet, sepse në vinin e parë të sulmit kemi çuna të rinj. Për shembull sot keni parë Paolo Ivani, është në 19 vjeçar, luan për të parë titullar, Denis Peposhi në ndeshjen e dytë, që është ishte sëmuesi tjetër sot. Pastaj kemi aktivizuar Kaloshin, një tjetër mesushor ofensiv që unë e adoptova në rolin e sulmuesit dhe punoi jo keq, punoi goxha mirë. Dhe pjesa tjetër janë Kaloshi tjetër, Gerardo Kaloshi ka qenë erë parë që do aktivizohet sot, ashtu si kundër dhe Kraja. Do të thënë kemi pasur shumë debutime sot dhe do të them që jam shumë i kënaqur me skuadra. Për rastin e 11 metrëshit dhe në favor të Teutës, trajneri Haxhiu u shpreh se nuk ishte shumë i qartë për këtë episod, por gjithsesi shtoi ai nuk dua kurrësi të gjej justifikime për humbjen. Unë se kam parë, dhe jemi sinqert, duhet ta shoh, por që nuk duhet të merrem më sepse ndoshta dukem të antipatike dhe duket ndoshta dhe si justifikim nga ana ime. Të merren të kompetentët për to. Në javën e ardhshme Teuta do të udhtoj drejt Korçës për të përballur me Skënderbeun Vendas, që të shtunën në mbrëmje mori një fitore minimale në Loro Boriçi ndaj Vllaznisë Vendase. Jemi rikthyer në studio, kemi ndjekur pra kronikën e ndeshjes Teuta Korabi dhe përrëndësimet e dy trajnerëve, Magani i Teutës dhe Gerti Haxhiu i Korabit. Leonida, siç u shpreh dhe Magani, Teuta mori 3 pikët, por ndonse me një lojë jo të mirë. Ndoshta u shpreh trajneri i Teutës që edhe terreni ndoshta nuk ishte në favor të skuadrës së tij ditë. Shiko, terreni është e vërteta ishë në një gjendje shumë të keqe fusha e stadiumit Niko Dovana, përpasoj edhe loja që dojë në të dyja skuadrat nuk dole në lojnë e tyre më të mirë, pra për dënë maksimumin në performancën. Kjo mund të intereson të Korabit? Që kjo mund të intereson të Korabit jo për të shkuar një barazim, për të zhvillu një ndeshje drejt barazimit 0-0, sepse ashtu shkoj loja pavarësisht rasteve që skuadrat e Utës pati, po unë mendoj se skuadrat e Utës ishte e meritonte më shumë fitoren se sa barazimin skuadra Korabit.
nëse marrim të kuptosh. Po, patjetër, patjetër. Skuadra e Teutës ishte një hap ose dy hapa përpara kundërshtarit. Korab ishte shumë i dobët përpara saj Teute në atë përballjen e ditës së shtun, po. E ditës së shtun. Loja e mirë apo loja e keqe, sikurse përmendi edhe pak parë tekniku Magani, ai u pa i qeshur edhe normalisht do pret më shumë nga skuadra e tij, normalisht. Në konferencë për shtyp. Jo, loja unë mendoj se loja i doli deri diku Teutës, por mënyra e gjetjes rrugës së rrjetës është problem për skuadrën Durrësake dhe ka qenë problem për gjatë gjithë kampionatit. Skuadra e Teutës ka shënuar vetëm 16 gola në 23 ndeshje. I bje një më pak si gol për ndeshje. Normalisht. Pra është një skuadër që është afërsisht në mes të renditjes, pra nuk është është po kapsuar edhe pak normalisht. Po kapsuar pak po krahasim me rivalet, ëh, gjithmonë. Kjo çdo problemi, pra se këta vetëm ta mbyllin barazimin kanë qefin. E po tash e prekën pak më parë, kjo është do të jam kësaj pjese pra, por po them që skuadra e Teutës luajti një futboll, le të themi edhe pse tha tekniku Magani që nuk kishte në ditën e tij më të mirë skuadra, pra nuk ishte në ditën e saj më të mirë skuadra e Teutës në atë përballje. I gëzohet 3 pikësit. I gëzohet 3 pikësit, por unë pashë Teutë që krijoi volum loje. Por kjo problemi te goli. Nga ana tjetër, skuadra kundërshtare, skuadra e Korabit ishte një skuadër që inekzistente në fushën e lojës, pash vetëm një rast apo dy flagrante të cilat nuk ishin as kërcënim permanent për portierin Moçka, dhe më pas skuadra Korabit e kaloi shumë rrallë mesin e fushës. Pra ishte një ndeshje e lehtë në letër për Teutën, por rezultoi e tillë edhe në fushën e lojës. Pa nuk rezultoi edhe aq e lehtë në fushën e lojës. Rezultoi shumë e lehtë në fushën e lojës sepse mos i kap statistikat, mos jo, e kap rezultatin 1-0. Si rezultoi e lehtë? Rezultoi statistikave Leo do statistika në moment Korabi luan pa presion, është ekipi që jo, deri diku ka rënë nga kategoria. Si rezultoi lehtë ndeshja? Rezultoi lehtë për Teutën për faktin sepse nuk u rrezikua shumë nga Korabi. Skuadra kundërshtare nuk e kërcënoi asnjëherë seriozisht, por të vetë që skuadra e Teutës pati 6 apo 7 raste flagrante. Objektivi i Korabit nuk ishte çmendi Teutën. Po çishte ti merrni një pikë Teutën. Po si do ta marrësh pikën 0-0 pa prapë te pjesa parë misionit do dalim ne? Po se për çfarë po lufton Korabi? Jo, po ajo nuk është logjika këtu për ta mbyllur barazim 0-0, ndërsa se nuk funksionon. Nuk është e pamundur të dalë një lojë 0-0 me paramendim. Nuk jo, është paramendim. Jo. Paramendim do sa futesh ti Korabi një herë portën. Korabi është koshient për forcën e skuadrës. Edhe të marrësh pikë burrë si doli, doli, nuk doli, është çështje i takon lojtarëve, edhe në pjesën e parë të kampionatit Korabi ka bërë ndeshje të mira. Pak në pesë nishtë e parë, ka prodhuar volum loje, por nuk ka rritur të gjej golin. Ndërkohë se Bino Plaku ka humbur shumë raste. Kur shikoni juve këtë? Një sekond, në pjesën e parë të kampionatit, kur shikoni lojën e bukur juve kur s'ka gola më. Po ta them, në ndeshjen në pesë nishtë e parë, nuk ka rritur të kuptoj. Ore dëgjoj. Në pesë nishtë e parë Korabi ka bërë ndeshje mjaft mira. Vetëm ka munguar golat. Por se ka munguar gola ato se nuk është nuk do të bësh gjë për lojë. Kjo po një tip për josh, një sekond. Kemi këmbëshimin dyshim. Dakor, dakor, ta marr. Goli është bukur në një ndeshje. Ka statistikat, po statistikat janë si minim funde, nuk tregon asnjë gjë. Si minim funde nuk tregon asnjë gjë. Diçka lani mbaturë tani diçka. Nuk është bazë, por është da po jo, po jo. Tani marr një bazosh me kjo. Fal, një sekond, të lutem, më fal. Supozojmë se pse është çështja e golave. Po, supozojmë se një ndeshje basketbolli doli 10-10. A ka sistem, a ka bukurie e ndeshje basketbolli e burr. Shiko. Po është e njëjta gjë edhe me futboll. Nuk është e njëjta gjë. Po thjesht që ka një ndeshje dhe krahasimi nuk qëndron. Po nuk qëndron sepse unë jam dakord me ty që bukuria e një ndeshje jep dhe gol. Ja jep golat. Absolutisht. Ja japin golat, ja japin raste, absolutisht bën një paraport. Unë çe du me ty. Po të them pra që ka pasur raste, ka krijuar volum. Ka krijuar mordrim. Po ka bërë më 5-6 raste jo në këtë ndeshje, Korabi. Po pres nishtë të para, po të teme dhe jërë, po. Ja, pa, shikoj statistika, po, të nuk po, ke statistika që ka bërë, po jërë, po jërë, po jërë, po jërë, po jërë, ku i ke? Jërë, ti të regoj. Ke statistika të rezultatet? Ke rezultatet për këtë në rastet, po jërë, po jërë, një sekund. Unë i kam djegu në gjitha ndeshe dhe po të them. Ja, pra, ku i ke? Që në ndeshe dhe para... 3 gola në 5 ndeshe, shikoj 0-0 tjera, urdo. Ore, ato janë golat. Tani nëse lojtari del para portës, ky quhet rast dhe tenton. E po portieri.
Po ka dalë pra. Po për çfarë bën aty? Si çfarë bën? Po mirë, pra tani kot deri i bie që Reali nuk prodhoi loj se buni 3 gola apo jo. Edhe ato patën 5 metra raste për të bërë gol. Ha, jemi dakord. Nuk është një lloj. Po si s'është një lloj? Po këtë po thua tani, dëgjoj, ideja është kjo që urdhë kampionati thon këmtar. Un jam dakord që ka ndeshje 0-0 dhe si ajo ndeshja me Tiranën ose si ndeshja e Skënderbeut që fitoi 1-0 dhe nuk pati raste. Rastet pastra nuk pati. Jam dakord. Por ka ndeshje bukur kur luhet mes fushë. Po jam shumë dakord pa këtë po ta them, por rasti Kuksit, Kuksi Partizani që 0-0, por ishte një ndeshje vërtet e bukur për tu parë. Pati raste nga dyja skuadrat. Tani nëse një portier pret 4 raste të sigurta ose 3 për gol, kjo është një ndeshje e bukur. Nuk e un bukur ndeshje. Tregon që ka nivel. Ndeshja sa bën për tani do të kishte rezultate. E kupton? Mos nisni vetëm rezultate. Ndeshja shtuar është kur e ke ekipin që luan dhe pret dy luftime në mesfush. Jam dakord, pjesa më e madhe e ndeshjeve ka pasur raste që nuk ka pasur volum loje, nuk ka pasur raste. Volum loje sepse këta nuk luajnë akrat ose tri, këta këta. Kjo është taktika e trajnerit, nuk ky ke trajner. Tun trajner pikacak, po jo, po tani ti bëjmë analizë, edhe trajner. Po të kishim vetë po të trajner. Po të kishim një trajner këtu në studio, ndoshta do ta zhvillonin bisedën me ja, të. Ja, ti ishe në konferencë për shtyp kur i bëra pyetën edhe Gert Haxhiut, edhe teknikut Magani. Ora ç'është kjo shtrepsi e golave? Ata nuk arritin të argumentojnë pse thonë që të japun një argument Leonida Musaj. Po, po s'ke sulmues. Më thuj përveç Peç, Sali dhe Eminit. Ndërsa unë them që nuk kemi trajner. Edhe Kuban, sepse trajneri e nxjerr sulmuesin para porte. Sulmuesi pastaj është drejt ata ta juaj shtremb apo ta juaj drejt. Po ka dalë edhe 5 herë në fillim të kampionatit Korabi dhe me atë plakun, edhe në këtë rast edhe Teuta. Po drejton, po këta ora dal. Shiko edhe Teuta ka qenë raste, nuk ka qenë çfarë ka trajneri. Po mbyllet java 20, është mbyllur java 23 e kampionatit dhe po luhet java e 24 e kampionatit. Dhe un po thuaj se i kam parë të gjitha kronikat kur në premision edhe kronikat përfundimtare, rastet e këto, nuk kam parë një gol që të mjetë fiksuar në mendin time që është bërë me skem. Qa trajnerëshen këta? Qa trajnerëshen? Nëse ky është mendimi jot, po. Po cili mendimi? A ke parti e ke parti fajsojmë trajnerët. E ke parti trajnerët e huaj si dalin me tre skema përpara. Ne kemi trajnerë shumë mirë. Kemi trajnerë shumë mirë, jo të gjithë kuptojnë. Ne kemi burrat mirë, jo trajnerë shumë. Jo. A, pra. Nuk jam me ty, nuk jam me ty. Me moti. Ja, po të burra mirë nuk e di. Burra as mirë si njerëz. E ka fjalë njerëz, jam burrat ashtu si mendon ti. Urdhë. Ka trajnerë të mirë. Shiko. Dakor të mund, o Leonida. Nuk është gjithçka ajo. Po tash më nuk është gjithçka pra. O, është, o zotri, shi. Absolutisht jo. Po e ketë gola ti që i ke në nivelin mesatar asnjë skuadër nuk ka shkuar. Po edhe ku nuk ka gola këtu tregon se është kampionati fort. Ndoshta nuk ka shkuar fort, por edhe ndoshta po sigurisht është i fortë për tani. Gara për tani. Po një skuadër në shtrimi këtu, kampionati është i fortë. Me gjë Kastra shkoi mor pik Partizani dhe mor zgjat më shumë. Një skuadër që arrin prodhon raste. Ajsa kjo. Nuk prodhon raste sepse raste dalin me skem. Po të uta vetëm me po them me Partizanin, kush ishte raste humbi? Pa di 4-5 raste. Tashi pse nuk u bash një gol, mund t'ja heqim vlerat kësaj skuadre. Po nuk pa them mund t'ja heqim vlerat kësaj skuadre. Apo sa burë dhe. Po jo trajnerët, nuk lidhe, un po them. Jo se kam vetëm me të uta, kam me shumë skuadra të tjera. Sepse në momentin që skuadra arrin, sidomos lojtari, sulmues apo mesuzon çnsika, del para porte, zbulohet dhe ati nuk ka aftësinë e duhur për ta konkretizuar në gol, këta zbulojnë këtu, këta është mbyllur misioni i kontrës. Dakor, se ti s'lasë të plaçë edhe na ke të rritur këtu për të thënë dy llapë. Po do kanë thënë po tash edhe nuk na lë më folë. Po na devion dhe bisedën. Po nuk po devion bisedën, po devion bisedën tani, se po ta do na lësh kaq apo jo. Të lutem tash se po devion bisedën. Po nuk po devion bisedën, apo po them që një trajner nuk është merita e trajnerëve ky kampionat. Këta lojtarë çmarkohen aksidentalisht para porte. Këta nuk i të shmarkon të trajneri orë buë. A është këtë mendimi jotë? Po, dakor. Se se më konë ndimë realisht? Po që mendimi keti? Po si, që ka mu më të mendimi në po që mendimi keti? Tutan, tutan. O, u atë Leonida. Sigur. Oj, të respektuava e gjova për është të respektuava. Kjo është një teme gjërë, argumentet nuk kanë fundë se cili ka këndë vështrimet ju. Unë dhe thoja që është e vërtet që ka mangësi golash, por sekondo që ka pa edhe trajner një sekond po sigurisht ti kanë pëllu të tani po vlerë ta dalë na thret tu tani vlerë ta përfundoi ai se është gjuam dy po ta përfundoi po janë dy faktorë kryesorë. E para, ky është niveli i kampionatit ton, mungojnë sulmuesit kryesor, mungojnë tipi Salit, mungojnë pra vetëm 3-4 sulmues kemi ata lojtarë që bëjnë diferencën në majën e sulmit, mungojnë lojtarë si Blendi Shkëmbi, nuk e ka asnjë ekip. Po të shikojmë Skënderbeun e para një sezoni, shkëlqente, loj bukur nga krahët, vizion mes fush,
Salidi dhe shumë herë para portës u mbiste raste, por bënte gola. Ndërkohë tani tre raste që vetë u mbiste. Sigurisht pa dalje para portës. Po them që mungojnë lojtarë që bëjnë diferencë, mungojnë lojtarë si Blendi Shkëmbi që të gjithë duan ka rënë cilësia, do thuaj ka rënë cilësia po. Kjo është cilësia e rritjes së trajnerit. O trajneri ta ja faktori kryesor i këtij negativiteti. Po çfarë ti bëra ka? Po trajneri bën pa atje ç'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 
Sari thush një lojtar që ai është katrus, aq cilëtet ka. Keni trajnerët, paktën një pjesë e trajnerëve aktual të Superligës janë ndër më të mirët në çakullim sot, sot për sot. Monado, do të marr. Tash kam ka të brum lojtarësh trajneri, nuk është më fare trajneri. Brum lojtarësh, ç'i brum lojtar. Ata lojtarë që dil trer para punës, ç'të punon me atë ti? Si punon me lojtarin ti? Ti e di sa orë se vjen një ekip i Superligës sot? E di kur fillon puna me një lojtar që ai mund të jetë 25 vjeç? Kur? Po ç'i vogël? Që 6 vjeç. Nuk është çështja aty më zot. Çfarë tani fillon? Problemi është se duhet t'i japë një argument fort. Se tash nëse nuk e ke kjo si lojtar, vet 24 vjeç unë s'kam çim sot. Sa kohë duat që ti mbushet mendja ti të tjerë ta kuptojnë shumë mirë ata që po. E kuptojnë dakord, po. Shikoj ku që ndrosh. Mos u zgjat shumë në këtë argument sepse jemi në fund të emisionit. Po tani ana këtë rritur për të folur. Po dakord, po e zgjatëm shumë argumente. Da, mirë pra. Po respektoj, po dëgjoj mendimin. Nuk e zgjat shumë, do të bëj vetëm një paralelizëm shpejt e shpejt. Kur do të dëgjoj? Ashtu. Superliga e Shqipërisë. Po. Edhe kampionati kombëtar grek, janë dy shtete fqinj me njëri tjetrin. Ekipi i Olympiakosit, kampioni me 10 herë i kampionatit grek, zhvillon 8 orë stërvitje në ditë. Ekipi më i mirë i Superligës Shqiptare më merë këtë duash, ndash Partizanin, ndash Skënderbeun, ndash Kuksin, ndash Teutën, ndash Tiranën. Ajde pa ta përmes edhe korabi prapë se zhvillojnë vetëm një orë e gjysë tërë vitje. Leonida, të kundërshtoj pak tu vetëm një argument shkurtër dhe ta mbyllim këtë temë. Jo plotësisht. Kam një argument. Po jo plotësisht sepse ka shumë faktorë që ndërlidhen me njëri tjetrin dhe... Jo, po ta them, më falë. Ja, vetëm kushtë që argumentet të tërë vitje. Edhe një sekund. Jo, jo, ata janë, ata marrin rrogës si që mërë tjetë dhe unë. Të torë rrinë punën. Më badi unë rrinë 15 orë, 20 orë dhe ti të rritë të torë. Pra, ne bëjmë vetëm përgatitje fizike në fushë. Kurse ai Olympiakos apo ai Fajmarsh kushta që s'bëjnë përgatitje edhe tekniko-taktike. Absolutisht po. Jo, bën me drazez ato. Jo, jo. Kompjuter ato, bën skemat, bën gjitha, po. Ne kemi ndjerë kushta që do problemi se tani nuk po arrit të kuptohemi, jemi tre veta dhe nuk po merrem vesh me njëri tjetrin. Ne po merrem vesh po një orë atë do ta kushtoj. Po merrem vesh me ty. Trajnerët një orë duhet t'ia kushtoj taktikës, një orë fizikës, një orë pasimit, një orë kush keni letar, a gëti të shmirë të këto të nuk studio për këto mërë zotri. Unë këto studio gjithë ditë, se këtë punë ma përndaj ma rogën. Po jo më leon i dha, jo së që jo. Po ja vetëm një argument shkurtë dhe ta... Jo më leon, po shko rritë pak të një javë pan të utës dhe të ta kuptosh që të gjitha. Po jo, e mora si shemot. Të gjitha këto element, e të gjitha këto element, aplikohen pa diskutim. Po aplikohen pa diskutim. Po aplikohen njerë, dyerë, nuk perfekcionohen. A, ashtu dhe, dakord. Leonida, të përfundove i den, tani t'jap dy argumente. Po, të shkurë të drinon se jemi në fund. Do të ndalësha dhe pak të episodi i penaltis, që vendosi i këtë ndeshje, edhe pasaj në mbyllim të emision. Pa tjede. Se në ami shumë ko, Leonida, me argumente dhe veta, po ja në respektoj sigurisht. Tani do respektoj se zbatë, sepse më këtë rritur këtu. Absolutisht, po. Po nuk më është konë e bashkëbise të usit tjede. Nuk më është konë e reakcijën e vetëm. Po sigurisht, po ti për mërë konë. Po nuk po marrë për konë, thënë. Po të bëjë replikë të vogullë, më thënë, po mos replikon ma. Tani edhe këtu... Po bërë replikë të vogullë, nëse. Sigurisht që kemi njerës profesionist, sigurisht që kemi trajner profesionist, sigurisht që këto skema që thua ti zhvillohen. Por këtu ka një problem madhë. Ekipet e moshave, 13 vjeç, 14 vjeç, 15 vjeç, 16 vjeç, po të shikosh një ndeshje të u 15 vjeçarve, një futbolist, shkaktohet një faul ose një gjë, nuk e kam, pse nuk e bëra gol, pse shkoj topi atje, ose u rrëzova dhe të ngrije dhe të eci për para, por të to arbiter jepi karton, o arbiter që nga bëri, që këtu fillon mentaliteti e para. Bravo. E dyta. Këtu kanë kefti marrë ndeshet që t'i fitojnë qyllë. Po jo është problemi këtu. Përveç kësaj, në dëgjota. Nuk është kjo problemi se po e kapë në tjetër... Dura kapë që futbolistët mësorën me pësorën në një tjetër. Do themi një diçka tjetër të pra. Pa tjetër, po prita përfundojnë një ide. Ta përfundojnë drilonja të dhe pastaj.
dalim ke rasti i Teutës edhe shumë ekipe të tjera. Ekipi i Teutës dhe shumë ekipe të tjera, Skënderbeu, Partizani, në një pjesë të madhe të varet si është programuar ndeshja, kanë nga dy seanca stërvitore në ditë. Përgatitje, një orë para dite, një orë pas dite. Dy orë pas dite, përgatitje, taktik, atletik, pra janë përgatitjet. Po ta shikosh ekipin e Teutës, unë kam qenë vetë prezident, kam parë disa seanca stërvitore, dhe janë skema që Magani i ka menduar, i ka të shkruajtura dhe i aplikon me lojtarët. Pa diskutim, pa diskutim. Edhe i aplikon dhe shikon si realizohen. A realizohet, a realizohet është gjithë tjetër. I kanë ndjekur këto, ore, ndjekur, po del me këto konkluzione. Ore, nuk ta bë konkluzione, unë dal me konkluzion të bua. Ore, dal me fakte këto. Ore, po ja fakte më mënat sepse një orë stërvitje me 8 orë stërvitje nuk është një lloj. Edhe 8 orë nuk punon. Edhe 8 orë nuk stërvitet njëri unë dhe pastaj exagjerohet një gjë të madhe. Jo stërvitet kush një ditë në orë. 8 orë nuk stërvitet njëri se për ton, por duhet dishte diçka. Buxheti që ka, po themi Skënderbeu dhe buxheti që ka Olympiakos. Tani çfarë lojtarësh ka? Po ta shikoj puna. Kjo është e rëndësishme pra. Çfarë lojtarësh luajnë këtu Olympiakos? E ke çdo vit në Champions League minimalisht. Po po punon 8 orë dhe 3-ja. Po jo 8 orë, se ka buxhetin, më ka 10 milionë euro buxhet më. Le ta ketë. Po sa i ke buxhetin ti ekipi më i mirë Shqipërisë? Më shumë se 1 milion euro, më thuaj një ekip ka. Nuk kemi financave. Nuk sigurisht financa se po këto lojtarë kemë edhe të bën financave. Po ti ore ke Olympiakos i kanë ikë lojtarët më të mirë në qarkullim që luajnë në kampionatin grek. Nuk mund të bësh paralelizëm. Okej, okej, në rregull. Nëse po marrim në ana fizike, nëse një atlet vrapi, nuk nëse unë bëj stërvitje 5 orë dhe ti bën një lloj kemi fizikun ne të dy. Absolutisht, absolutisht nuk kemi një lloj. Shiko, ky është një argument i gjatë. Është argument i gjatë. Unë jam dakord me këtë dyshim. Edhe diçka. Por jo që ta takthim tani në nuk do ta takthim. Kam një argument. Të lutem, se do mbyllim emisionin. Ne mbyllim, po mbyllim, kam një argument fundit. Po të shkurtë, të lutem, të shkurtë. Ti s'më lë mua për të. Po ta dëgjojmë ne. Po. David Beckham. Po, nuk ishte nevojë as për lek. Ishte një yll botror i futbollit si personazh, luante për Manchester United, ishte në qendër dhe në fokusin e gjitha medias përveç të medeve të reklamave, të gjithçka. Pra ishte një, le të themi, një lojtar simbol. Dhe David Beckham që kishte kohën aq të kufizuar sa ty që sa merr mendja se kishte me çat merresh sepse nuk jau kishte ngjem fare stërvitjes. Rritë një orë gjysmë mbas stërvitjes që bënte goditjet e dënimit që perfeksionohesh. Dhe këtë nuk e them unë, e ka thënë Ferguson, e ka thënë David Beckham. Pa është puna, mërë, puna, mërë, zotri, puna. Në një orë, për edhe poshtë punën këtu. Edhe nuk është një orë, është pak të një më pak se dy orë. Me gjitha të, e mbjullim shu. Vetëm një fjali, një mendim. Ju lutëm se janë fund të emisionit. Penaltia vendosi fatin e kësaj ndeshje në kuptimin e... Ishte apo si ishte penaltia e marim të mishën? Ka mendime dyshme? Ishte një penaltia e dyshim, tani nuk jam i sigur duhet... Nga e që kemi parë? Është çështje që vendos domunë arbitrat për mendimin tënd. Për mendimin tim nuk mendimet e dyshim, jepe, nuk jepe, nuk e di. Mendoj që jepe më tepër. Megjithatë Teuta zhvilloi një ndeshje të mirë, nuk është se u bazuar në këtë rast, ishte një fitore e rëndësishme, një fitore merituar e djemve detit. Leonida. Po. Për rastin e 11 metrit. Çfarë mendimi ke? Ishte episodi që vendosi dhe fatin e kësaj ndeshje. Un jam bashkohem me mendimin e Drilonit, nuk është penalltia ajo që vendosi ndeshjen sepse Teuta me nivelin e lojës që tregoi dhe me përpjekjet që ajo po bënte përgjatë gjithë lojës, sepse unë përmenda edhe pak më parë që Teuta pati disa raste dhe ishte dy hapa. Ore, dakor, po tek fundit jo, nuk, me atë 11 metrësh, shiko, Teuta gjeti golin sepse gjeti golin, mund ta gjetë edhe në një moment të mëmbrasëm. Nuk është sepse skuadra kundërshtare e vuri në presion dhe u përpoj shumë që ta gjetë golin dhe do të barazonte rezultatin. Pra nuk ishte korabi, ishte i lehtë edhe në fushën e lojës, jo vetëm në letër. Teuta në Korçë javën e ardhshme? Është një ndeshje shumë shkurt fare. Është një ndeshje shumë e rëndësishme, një ndeshje që do të vendos shumë dhe do t'rregoj çfarë potenciali ka kjo Teut, por nga ana tjetër edhe Skënderbeu. Ku do shkojë ky Skënderbeu pasi tani ndodhet në kryet klasifikimit. Në ndeshjet e mbarshme ka treguar që kjo përballje Teuta është një macë e zezë në informim për Skënderbeun. Edhe po që më dobët se tani. Edhe më dobët. Tani Teuta po zon një formë të mirë dhe mendoj që do jetë një ndeshje hapur, një ndeshje e bukur për tu parë. Leonida. Do sa mund të jetë ndeshja më kryesore e javës që presim. Jo, të gjitha ndeshjet unë e thashë pak në fillim të emisionit që të gjitha skuadrat nuk kanë diferenca
të mëdha nga njëra tjetra, por janë pak a shumë në të njëjtin nivel. Teuta e tha dhe Driloni parë ka qenë një matë e zezë për skuadrën e Skënderbeut, qoftë në Nikodovan apo ashtu në stadiumin e Skënderbeut në Korçë. Unë mendoj se nëse skuadra do të jenë në nivelin e kërkuara të ditë dhe terreni do të jetë optimal, kam përshtypjen se mund të jetë ajo që thua ti që mund të dalë dhe ndeshja më e bukur e javës 24 të kampionatit kombëtar të futbollit. Atëherë këtu mbyllim këtë emision. Të nderuar televizionistë, kemi folur për argumentet e javës 23 të Superligës. Ishim në studio me dy kolegët e mi gazetar, Leonida Musaj dhe Trilon Xhepollari. Faleminderit Leonida që ishit në studio, faleminderit Trilon. Të nderuar miq, faleminderit dhe ju që na keni ndjekur. Bashk do të takohemi në emisionet e ardhshme. Deri atëherë, natë mirë.